Mirëmbrëma të dashur bashkatdhetarë shqiptarë kudo që ndodheni nëpër botë. E di që 90% të shqiptarëve që janë jashtë atdheut janë të dëbuar nga dy partitë të quajtur PD dhe PS. Të dashur shqiptarë, këto janë ditët e fundit për dëmin që ka bërë kombi shqiptar për 35 vjet dy partitë. Ju shihni në foto të dashur bashkatdhetarë shqiptarë se cilët janë shkaktarë që e kanë dëmtuar Shqipërinë dhe kombin shqiptar. Unë u kam thënë dhe më përpara shqiptarët e mi që për 35 vjet janë si në parti, si në qeveri, si në presidencë, njerëzit më injorantë që ka patur kombi i Shqipërisë. I kanë marrë njerëzit nga rruga, i kanë bërë ministra dhe i kanë bërë me hotele e me restorante. I kanë marrë duke ngarë makinat, shoferë kamioni, janë bërë deputetë, pra të dashur shqiptarë. Janë marrë nga rruga e rrugëve të botës që kanë punuar, i kanë bërë gjyqtarë, i kanë bërë prokurorë, me diploma të firmosur nga Saliu, të firmosura nga Sorrua i Sollorropit, pra këto fytyra që shihni juve lart të pestë, këta janë shkaktarë të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, për arsye gjykata kushtetuese ka 8 veta. 3 veta s'i kemi nxjerrë për arsye se ata janë pro gjykatës të SPAK-ut, që dha urdhër për zëvendëskryeministren të mos vinte me si ministre, sepse ajo ishte për të arrestuar. Këta 5 veta dashur bashkatdhetarë shqiptarë, siç u kam thënë, këta e nxuar fytyrën në shesh dhe ne u detyruam të nxjerrëm dosjet e këtyre të pestëve. Dosjet e këtyre janë shumë të zeza, të dashur bashkatdhetarë. Janë të zeza për arsye që të vesh në gjykatën e kushtetutës. Gjyqtar kryesor duhet të jenë me diploma të rregulla, të kenë mbaruar, të kenë qenë jurist për disa kohë dhe të kenë mbaruar universitetin për master dhe doktoratën e juridikes. Kurse këta janë me diploma, siç e thash më parë, të firmosur nga Saliu Berisha, të firmosur e keni dëgjuar dhe vetë, të quajtur diplomat e plepëve. Do me thënë u hap një shkollë Saliu për 3 muaj bëshe gjyqtar. Ja pra ku është Shqipëria. Ja pra ku u tregua realiteti, sepse SPAK-u dhe i dërguar i SPAK-ut vajti në gjyq para ca kohe, do me thënë në kushtetut, dhe i tha realitetin për ça arsye duhet të arrestohet zëvendëskryeministri. Këta si që shihni ju, sidomos ajo zonja me flokë të kuqe dhe ai Genti Ibrahimi, do me thënë zonja quhet Mariana si Semini. Pra, këta të dashur shqiptar muar urdhër nga Edi Rama, do flas më vonë për Edi Ramën. Ahere, këta si pos më datën 27 duhet të thoshin tamam realitetin që t'i jipnin lej SPAK-ut të vazhdonte punën e vet. Këta më ngovi një njeri dhe kjo që arsyeja që e shtyn. Ahere të nesërmen ishte data 28 pardje që SPAK-u duhet të paraqiqe në parlament në orën 12. Ata u mblodh me njëherë dashur shqiptar, një Niko Peleshi, së bashku me të tjerët, do me thënë me 5 deputet nga P D-ja, 5 nga P S-ja, si që kanë zakon këta. Këta dhanë urdhër dashur bashkatdhetar shqiptar që të mos e hapën, të mos e bënin për çështjen të hequr imunitetin, sepse e vendosi Niko Peleshi dhe Taulant Balla. Këta dy që shihni poshtë, Niko Peleshi dhe Taulant Balla, Këta kanë për kohë që e bejnë çorape shqiptarët, që i kanë vjedhur, që të dy këta, njëri ka erdhë nga Librazhdi, me pantallona të shkurtër, me fytyrë të palarë, e bën deputet. Tjetri ka ardhë nga Evropa, duke ikur ndryshuar emrin e mbiemrin, një herë në Greqi, një herë në Evropë, pra erdhi me sandale dhe me pantallona. Sot që të dy këta janë milionerë, edhe më shumë se milionerë. Kanë vila, kanë hotele, shoferë, yzmeqarë, që s'i kanë ditur ç'do të thotë yzmeqar. Këto fytyra, sidomos Peleshi, është nga Korça. Ai ka marrë paratë e tërmetit, kur ra tërmeti që bota e ndihmovi për të bërë shtëpitë e njëherë nga e para, ose për të strehuar në shtëpi të gjithë atyre nga tërmeti. E kam fjalën për Korçën, për fshatrat e Korçës, Kolonjë, për Devollin, Ai ua mori paratë. Edhe sot në këtë ditë të dashur shqiptarë, ata janë jashtë pa shtëpi. Më kanë erdhur shumë nga Devolli e nga Kolonja, më kanë erdhur si familje, m'i kanë treguar në fotografi shtëpitë të rëna dhe nuk kanë marrë as para edhe as t'u japi shtëpi tjera. Pra, ky është Peleshi. Pra, ky tjetri që s'ka lënë gjë pa marrë në Elbasan, Tiranë, sidomos rrethi i Tiranës, ka vila, hotele dhe flet sikur ky ka mbaruar universitetin në Bullgari e në Rumani, që ai s'e di shqipen mirë, jo të di gjuhë të huaja. Pra të dashur shqiptarë. Ju e patë edhe para ca kohë, call centri, që i bllokuan me të katra, po ai është bos. Sepse në call centri të dashur bashkatdhetarë shqiptarë janë mbi 100 në Shqipëri që vjedhën evropianët, që vjedhën shqiptarët, domethënë janë të paligjshme që ndodhen në tokën e Shqipërisë, por marrë shefat e policisë, deputetët i kanë ato dhe vjedhën në çdo vend të Evropës. Është bërë gazi i botës dhe Shqipëria është bërë folea e hajdutëve të Evropës. Pra të dashur shqiptarë, unë u dhashë urdhër dhe leje këtyre si shqiptar që jam, si kryeministër i qeverisë teknike, Por ata zotërinjtë, nëse ata brenda javës që vjen, nuk dalën urgjent, ashtu të gjithë televizorët po flasin, ata duhet të arrestohen për dëmin që i kanë bërë shqiptarëve dhe për ndalimin. Pra të dashur shqiptarë, unë flas me ju hapur fare. Jo këta 5 veta, po dhe 500.000 si këta fytyra e deputetë, e ish ministra, e ish zëvendësministra, e ish presidenta, sikur që janë mbledhur si mizat e kalit bashkë, arrestimet do arrestohen flagrancë. Sepse Spaku ka urdhër. Spaku duhet t'i përfundojë se s'bën. T'i përfundojë arrestimet të arrestojë Ballukun ku ta gjejë. Edhe nëse ajo ka ikur, apo ka ndërmend të iki, përsëri ne e sjellëm këtu. Pra dashur shqiptarë, ju do shpëtoni nga këta. Por, ju jini në gjumë, nuk e kam fjalën për gjithë shqiptarët, e kam fjalën për tiraninë, që janë mbledhur nga të katër anët të Shqipërisë, janë mbushur kafenetë plot, sepse kjo qeveri dhe këto dy partitë të dashur shqiptarë, paguajnë pension për 820.000. Në fakt janë 420.000. Domethënë 400.000 përveç që i kanë në punë, administratë, këta paguajnë paratë, ua marrin gjakun ju, fëmijët ua kanë përzënë përtej detit, fëmijët tuaj janë nëpër rrugët, unë s'pata shumë, por pastaj u vonova më erdhën dy të rinj nga Gjermania dashur shqiptarë, të dy djem të rinj. 18 vjeçar. Punoi në Gjermani, ngasën makinat nëpër kompanitë, ata janë shpresa e kombit, duhet të jenë këtu të dashur shqiptarë. Unë me lot në sy kur i pashë të dy djem të rinj, djem shqiptarë nga qyteti i Fierit, janë kanë ikur kanë lënë babën e nenën për të punuar, për të larguar nga toka e Shqipërisë. Ata që të dy janë shpresa e kombit, të dashur shqiptarë, po si ata ka me mijëra, po si ata janë 3 milionë e gjysmë që janë kanë ikur nga Shqipëria, kanë ikur nga sytë këmbët, nga raca më e poshtër që ekziston në Shqipëri, nga prokurorët që janë pa diploma, vetëm janë me firmat, siç thashë përpara, firmat e Sali Berishës dhe firmat e Soros, e Sorrollopit, që kanë copëtuar Shqipërinë tonë. Pra të dashur shqiptarë, ju që më dëgjoni që jeni nëpër kafenetë, losni domino, shpresa e kombit është larguar prej Shqipërisë. Siç u thashë ata dy djem të rinj, si ata më kanë erdhur me qindra, me qindra më dërgojnë diplomat që kanë bërë universitetin jashtë Shqipërisë, që presin një ditë të bardhë të kthehen në tokën e tyre, në tokën e stërgjyshve. Pra, të dashur shqiptarë, erdhi koha. Erdhi koha e realitetit, sepse këta u shkatërruan. Le që u shkatërruan më të dashur shqiptarë, si Edi Rama vajti në Izrael dhe u kthe me bisht në shalë se nuk e pranuan. Pavarësisht se u tha atyre që djalin tim do të bëj çifut, çifut ne themi shqiptar, domethënë të Izraelit. Izraeli, populli i Izraelit është shumë i dashur, dashur shqiptar, po gjithmonë qeveria e tyre e ka dëmtuar, sidomos kryeministri është dënuar nga Evropa. Është dënuar nga Haga, sepse për krimet që ka bërë, që ka vrarë fëmijë, pleq, për krimet që ka bërë, që i ka rrëzuar gjithë shtëpitë e tyre dhe sot janë pa shtëpi, jetojnë në dëborë, i shihni dhe vetë, po vdesin fëmijët, zbathur nëpër dëborë, pra i ka bërë krime. Pra dashur shqiptarë, këta mizat e kalit, si Berisha ngrihet dhe shkon, Berisha vete në Evropë. Do të dëgjoni vetë si e përzunë nga Evropa. Unë di shumë gjëra, po po e shoh ta shikoni vetë me sytë tuaj. Thank you very much. The microphone is off, so there is no translation anymore. Thank you very much. Të dashur shqiptarë, po ua shpjegoj më mirë. Në parlamentin, zonja ia mbylli telefon dhe i tha largohu nga telefoni se ta kam mbyllur. As e mbaroi një rrokje. Pra këta janë që u kanë turpruar ju, a e patë me kë ishte pranë, këta janë që kanë qenë deputetë, këto fytyra janë që u kanë shkatërruar, në qoftë se e ndalon pak kur t'i shohësh bashkë me atë zonjën, në foto, nëse ka mundësi. Bëj frizën, ndaloje. A e shihni të dashur bashkatdhetarë shqiptarë? Berisha në parlament, Evropës është tu Berisha. Dhe kjo zonja që është me duar mbrapa, mendonte se Berishën do të linin të fliste. Berishën e nxuar nga salla, pa pikë turpi, ia previ bisedën, ai kishte ndërmend të bistonte e dinte që ishte në kuvendin e Shqipërisë, në kuvendin e Niko Peleshit, në kuvendin e Taulant Ballës, në, në kuvendin e injorantëve të kombit shqiptar. Pra të dashur shqiptarë, këto fytyra u kanë coptuar. Por unë, po u them shqiptarëve, Këta do arrestohen si Berisha, Familje e tij, Edi Rama. Edi, më dëgjo me vëmendje që erdhe parmbrëm natën, me avion, me shofer të Izraelit. Erdhe këtu, të gjitha përgjegjësitë do bien mbi ty, lajmëroje urgjent gjykatën e kushtetutës, të lejojë të arrestojë. Lajmëro menjëherë Niko Peleshin, që e ke shok të ngushtë që ke bërë dallavere me atë, lajmëroje atë që e sollët Taulant Ballën, që flet aty përndryshe, dosja jote është shumë e rëndë. Unë po them shqiptarëve se më shkruajnë, ne duam të arrestohet dhe Edi Rama. Ata që thonë në këtë drejtim, ata janë mizat e kalit të Edi Ramës e të Berishës. Nuk arrestohet Edi Rama, Edi Rama do arrestohet kur atë ditë ne të kalojmë në zyrën qendrore. Ju doni që të arrestohet Edi Rama, që të bëhet rrëmujë në kombin e Shqipërisë, të bëhet një 97 tjetër. Do arrestohen të gjithë, ditën që ne vemë në Shqipëri, ai largohet automatikisht drejt burgut. Jo vetëm ai, po ata mizat e kalit gjyqtarë, prokurorë, që janë që i kanë bërë dëm kombit tonë, do të shihni vetë, gjyqi do bëhet popullor siç e kërkoni, aty te kali i Skënderbeut. Aty në heroi tonë kombëtar, që ta shohë bota, Ta shohë Ballkani edhe një nënë shtatzane do dridhet fëmija në barkun e saj. Nga krimet që këta u kanë bërë, nga ndalimet që e po e ndalojnë SPAK-un, pra të dashur shqiptarë, jini gati, pra mos dëgjoni ata që rrinë nëpër kafene, ata paguhen ekstra para nga Edi Rama. Të dashur shqiptarë, Sekretari me marrëdhëniet ekonomike, profesor Filip Rugjo, mbas meje ai do dali me intervistë. E njëherë, sekretar, domethënë ministri i ekonomisë, profesor Filip Rugjo, ai do dali, do t'ua shpjegojë si do bëhet Shqipëria ekonomia. Të dashur shqiptarë, mos u mërzitni, arrestimet do bëhen përfundimisht dhe ju do jeni të lumtur, shqiptarët që janë jashtë atdheut të vijnë. Janë 3 milion e gjysmë që kanë ikur nga këta, nga këta dy partitë, nga këta horra, nga këta që edhe Evropa i ka përzënë, siç e patë vetë foton atje, ju e shihni dhe foton tjetër, SPAK-u Hap dosjet e krimit për Ballukun të dashur shqiptarë. Do arrestohet flagrancë. E njëherë, Balluku do arrestohet flagrancë edhe Edi Rama, nëse ai nuk urdhon ata që kanë prishur, edhe ai do arrestohet flagrancë e s'kemi ç'bëjmë tjetër, vetëm të vemë në qeveri të re që t'i shërbejmë kombit shqiptar. Natën e mirë dashur shqiptarë, pas meje do dali sekretari i përgjithshëm, profesor Filip Ruço, sekretari i shtetit për ekonominë. Natën e mirë.